Në një intervistë për emisionin Balkan Talks, eksperti i sigurisë në Kosovë Bedri Elezi ka bërë deklarata të forta lidhur me zhvillimet e pritshme gjeopolitike në rajon, duke paralajmëruar një periudhë të re dinamike për sigurinë dhe integrimin euroatlantik të Kosovës. Sipas tij, vitet e ardhshme mund të shënojnë momente historike, të cilat do të pozicionojnë Kosovën në një rol shumë më të rëndësishëm strategjik në Ballkan. Në qendër të vëmendjes së deklaratave të Elezit ishte vizita e planifikuar e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kuadër të samitit të NATO-s, që do të zhvillohet në Tiranë në vitin 2027. Eksperti tha se sipas informacioneve që ai disponon nga burime të sigurta, kjo vizitë mund të shërbejë si moment i kyç në procesin e anëtarësimit të Kosovës në NATO, duke cilësuar madje si pavarësia e dytë e vendit. Sipas informacioneve që kemi, vizita e presidentit të SBA-s në Tiranë në vitin 2027 mund të shënojë një moment të rëndësishëm për Kosovën, pasi do të jetë pavarësia e dytë, ku pritet që Shtetet e Bashkuara dhe presidenti Trump të shpallë në Tiranë anëtarësimin e Kosovës në NATO, deklaroi Elezi. Sipas tij, ky do të ishte një hap i shumë pritur dhe i domosdoshëm për garantimin e sigurisë afatgjatë të Kosovës, veçanërisht në një periudhë ku tensionet në Ballkan mbetet në pranishme. Elezi theksoi se ky integrim nuk do të ketë vetëm rëndësi politike, por edhe strategjike. Ai shpjegoi se anëtarësimi në NATO do t'i japte rrugën një përfshirje më të thellë të Shteteve të Bashkuara në sigurinë rajonale, gjë që sipas tij është e domosdoshme për të ruajtur ekuilibrin në një rajon të brishtë si Ballkani Perëndimor. Përveç kësaj, Elezi foli edhe për zhvillimet e reja ushtarake që pritet të ndodhin në Kosovë, duke theksuar posaçërisht instalimin e një sistemi modern antiraketor. Ai tha se ky sistem i ri i mbrojtjes ajrore, për të cilin sipas tij tashmë ekzistojnë plane konkrete, do të vendoset në kuadër të ridimensionimit të bazës ushtarake amerikane në Ferizaj. Informacionet tregojnë se në kuadër të angazhimeve të reja amerikane në Ballkan, baza ushtarake në Ferizaj do të ridimensionohet dhe do të kthehet në një bazë ushtarake amerikane me sistem të mbrojtjes ajrore. Ky sistem pritet të rrisë sigurinë jo vetëm të Kosovës, por edhe të gjithë rajonit të Ballkanit, duke garantuar mbrojtje nga kërcënimet e mundshme, u shpreh Elezi. Sipas ekspertit, instalimi i një sistemi të tillë do të kishte ndikim të drejtpërdrejtë në zvogëlimin e rrezikut nga provokimet apo incidentet e mundshme ushtarake, si dhe do të përmirësonte ndjeshëm kapacitetet mbrojtëse të Kosovës. Ai nënvizoi se prania e një infrastrukture të avancuar amerikane në territorin kosovar është një mesazh i qartë për të gjithë rajonin se siguria e Kosovës është prioriteti strategjik për SBA-t. Deklaratat e Elezit kanë shkaktuar reagime të shumta në skenën politike dhe mediatike, duke hapur diskutime të reja për rolin e ardhshëm të Kosovës në arkitekturën e sigurisë euroatlantike. Nëse skenaret e përmendur prej tij do të realizohen, vitet e ardhshme mund të jenë ndër më të rëndësishmit në historinë e shtetit të Kosovës.